O kuja unë që ka s'dime gjujtë. Kuqe se në kuqe. Këtë më knoqe, vetë unë. Këtë të folë. Këtë të folë, prom. Ha? Këtë të folë, prom. Oh, kuko. Shka ma, këpo këtë që ka të uardje. Se... Hai să te zdinchi, șe. Jam bim bashkë. Shu shu e domos. Kam bën korr. A dishte me edhe ti me livru? A tu flajn hul, pse sa vajte na kësham. Na vesh po flajn ai do. A ato kse. Ti na skon sta sam. Ti më la më mirë se on e kum bat do më vjet. Ti si ti Liliana. Honesti. Ja valla, Liliana ti po le mirë je. Ti as bën kështu, as bën kështu. Po. Normal. Ama tu bën kështu, më kanë shelta. Për zot, zotit, mos më se presh. Se cilë këtë s'pas të jetë. Ti e prish, lojtë kam se të bë nervoz një gjithë. E, mos të minjerë, vas të prish që. Ha? Mos të minjerë, vas të prish. Po s'kime ti kime najtë sot. Vje se rje mos a verde. Që që ta respektojnë mos a firin e parë, kur ti është ti me të respektu kri. Po. A po këpëtar. Se vesh një harë më mu që më bëblje ka tje më me hecë, dhe me dhonë komplet pishina më më gjithë. Kështu që nëse, se cili e ka për vetë, nuk jem në mision në studi të amën. Mirë për ta bojmë atë mirë, nëse për bojmë për kishë finë. A po këpëtar. Keme kam një mëndësia, nesër të bëjë analiste, nesër kime konë më zafirë, dhe me dhonë mas shumë të kime posë. Pa me ndje. Pa ta vjeta, pa që kështë ashtë marë, shkonde. Leroj kryte. Po, po. Të në pjesë, shko me afu gjon pak. Shko me të Shko, shko, përshë, shko, përshë. Shko, përshë, përshë. Ja, heq. Po, më thonë që të së në e bishë për përre sërizisht. Po, shara, jo, sërizisht, bëtëm shko përshë. Nëse i e lodhë, shko me tonë zamra, më në. Atë kaj. Atë kaj, jo. Një meni, një meni. O, e lëre, da, në Odri. Kështë të fëllë mëzë. A mosë kë kanë bashkë ata. Lëmë. Budollë më që. Lëredona Odrit kështë të thonë mëzë, po pas në anë që si janë bashkë. Se? Ma, kom vendosë më mbroj me ishtë. Jam gjujsh mi, aty në kështë. Lëredona e vizojtë. Vike këngë një pioni. Pa ik me ne, përsa është me këmë gjonë me me keqa për i tukë të shingat. Që isha në bërga njëri në bazan, të këna bërë rezin. Ga pos një gjasht më dhaq, një minut bjeron, di asë dike ka me shku më. Hëtë, që ishës në, hëtë, që ndoj, hëtë, që kërë këna pos mund një, zëtë këna mojtë, hëtë, se përshin që ndoj të luka vjë di. Dhe ka ljujt, këtë këta ljujt. Pa ta do një perizaj, shtë në qytet, dhe i kom pos fleu këtë, pa ta...